Mirëmbrëma, takohemi në Fokus special për zgjedhjet. Me lejen e Bill O'Reilly do t'jap një dokumentar shkurt nga libri i tij i fundit. Ai ka analizuar të gjithë presidentët dhe jep 5 presidentët më të këqij dhe 5 presidentët më të mirë. Më i miri nuk është Washington, sipas tij, Bideni është presidenti i dytë më i keq. Circumstances beyond their control. That's number one. Number two is they're just regular people who got into this situation. And Pasi jam konsultuar me ikonën e madhe Bill O'Reilly, edhe Fokus TV parashikon se Trump do të fitojë. Kjo vjen pikërisht mbas analizës të bërë, mbas shkrimit nga Wall Street Journal, mbas parashikimit Bill O'Reilly dhe të dhënave që kanë ardhur. Unë natyrisht në këtë profesion kam me dekada, të paktën që 1982 në radio, duke shfrytzuar dhe masterin e shkencave në një kolegj në New York, duke bërë analizën e dhënave, unë arrin këtë parashikim, unë t'jem dhe gabim, por mendoj se Trump fiton sepse tek regjistruesit ti mund të regjistrohesh demokrat, regjistrohesh republikan ose i pavarur. Ndodh që ç'regjistrohen dhe këto janë të dhënat në North Carolina, avantazhi të regjistruarve demokrat nga 399.000 ka rënë në 113.000. Në Pennsylvania ka ndodhur ç'regjistrimi më i madh. Avantazhi ka qenë 686.000, sot është 281.000 avantazh për demokratët. Në Arizona, në avantazh janë republikanët me afro 260.000. Në Nevada, demokratët kanë pasur repërsi me 110.000 të regjistruar demokrat, ka rënë në 45. Në pollet kombëtare, Harris kryeson me 1 ose 2%. Kjo nuk garanton asgjë, sepse në shtetet e betejave favorizohet Donald Trump. Dhe duke marrë parasysh pollet që kanë pasur sukses përpara 4 vitesh, Trafalgar, kam që në North Carolina, Trump kryeson 49 me 46. Në Georgia, Trump kryeson 48 me 46%. Në Arizona, 48-26. Në Pennsylvania është 46 me 43. Në Michigan, 46 me 44. E vetmja ku Harris është përpara është në Nevada, 47.8 me 47.6. Në Wisconsin, Trump është 48 me 41.6. Pra, nga këto të dhëna, fitues do të jetë presidenti Trump. E thash dhe njerë, mund të jem gabim, por ashtu siç mediat e ndryshme këtu japin parashikimet e tyre, edhe Fokus TV jep këtë parashikim. Parashikimet e basteve, ku ti mund futesh dollarët e tu, janë 63% për presidentin Trump dhe rreth 38% për Kamala Harris. Por kjo nuk do të thotë që parashikimi një gazetari t'hidhet tek përbaste. Bill O'Reilly ka gabuar vetëm një herë, ka gabuar tek zgjedhjet e midtermit në 2022, kur pa të thënë se do të kemi një dallë të madhe të kuqe. Në një town hall, ku Bill O'Reilly ishte në qendër, kur është përmendur kjo, të gjithë kanë thënë duhet ndalur emisioni sepse Bill nuk është kapur kur nga bim, ai thotë I was wrong. Me lejen e tij një segment. Was very skeptical of how well Republicans were going to do, and he was very convinced that Republicans were going to have this big landslide. I was wrong. Yep. And that's the first time. Whoa, that's the first hold on. That's impressive. Yeah. Hold on. Okay. But I've been right about everything. This show's over. Have a good night. Bill O'Reilly thotë që unë kam qenë gabim vetëm një herë, unë gjetoj që Everything partën else, do të but hiqet. most Ja që things, ndodh. including the Biden, wouldn't be running. So Gazetaria amerikane ka ndryshuar shumë. Korporatat e medjave nuk lejojnë më emra potencë si Don Rather, Peter Jennings, Bill O'Reilly. Një segment nga Town Hall se si Bill O'Reilly ka mbërthyer kongresmenin demokrat, duke na kujtuar edhe një herë atë Bill O'Reilly Ford tek Fox News. That's not some moral compass. He's looking at the polls. He's looking at the polling on the issue. Well, wait. That's an interesting point you're making, Congressman. What was your reaction when the nominee for the Democratic Party said Trump wants to ban abortion?
You know that's not true. Well, hold on a Wait, second. you know it's not true? I know when Trump says something, I know it's not true. No whataboutism here. No whataboutism. Hold on. You knew and know that what she said was false. The only Does that bother you? Hold on. The only reason you can say that is because we have a filibuster in the Senate. If it She made the statement in front of the world. Hold on. Yeah. It's not true. Bill, Do you support that? Bill. Edhe pse ne parashikojmë se fitues do të jetë zoti Trump, kjo do të ndodhte nëse zgjedhjet mbajnë nesër. Sepse ka pasur gjithmonë të papritura, gafa, siç ishte rasti Mitt Romneyt, i cili deri 4 ditë përpara zgjedhjeve në përplasjen me Barack Hussein Obamën, ishte 10 ose 14% më shumë. Ndodhi fladi përmbysje e madhe me Sandin, Osdan. Në 96-ën, Hillary Clinton ofendoi votuesit republikanë. Kjo po ngjet me Bidenin. Pasi një komedian që u ftua në mënyrë të çuditshme në një platformë në Madison Square Garden ku e cilësoi si ishuj plerash Puerto Ricon, Biden me gafën e fundit thotë që plera janë republikanët që votojnë për Trump. Kamala Harris u distancua me njëherë, por kjo mund ta godas shumë. Ndërkohë Trump, si aktor, veshi një kostum të atyre që mbledhin plerat dhe me një makinë plerash dha një mesazh të madh. Nuk janë plerat 250 milion amerikanë. Pra, edhe frazat e fundit mund të ndikojnë. Natyrisht që Trump pati një ralli në Madison Square Garden me 20.000 vetë, kurse Kamala Harris përdori vendin ku ndodhi 6 janar, ajo thotë se pati 75.000 vetë në këtë ralli në miting, nuk them se janë shumë se 50.000, por ajo vazhdon të jetë nën skript e kontrolluar. Merita e saj është se e bëri garën kompetitive. Me Biden, Trumpi ishte fitues. Kanë filluar problemet e zgjedhjeve. Kemi në Pennsylvania, kemi në vende të tjera. Në Virginia, për shembull, guvernatori hoqi nga listat 1600 votues që nuk ishin nën shtetas. Por gjykata mendoi që këto është shumë vonë. Problemi shkoi në gjykatën supreme dhe ata u hoqën menjëherë nga listat. Gjithashtu në Pennsylvania ka probleme dhe kanë filluar disa gjyqe nga republikanët duke krijuar idenë që Trump nuk do ta pranojë humbjen me asnjë rast, do të vazhdojë me gjyqe. Një rast në Michigan, një student kinez i ligjshëm në Amerikë, por jo citizen, është regjistruar për të votuar me ID-n e studentit, është kapur dhe rrezikon të dënohet me burg. Siç më tha Bill O'Reilly javën e kaluar, në ekskluzive, ka pasur gjithmonë mashtrime dhe vjedhje, me përjashtim të herës parë kur George Washington nuk pati zgjedhje u emërua, që nga Jefferson e Adams deri sot vjedhje, manipulime, spekulime ka pasur, por varet se sa e madhe ka qenë vjedhja, se sa ka ndikuar në rezultat. Pa provuar me fakte në gjykat, asgjë nuk pranohet. % of all this according to a poll that came out today, 78% of college professors in America are going to vote for Harris. I mean, that's overwhelming. And what you have now is this movement to go into the progressive precincts. If cheating is discovered, ka probleme, ka mashtrime në zgjedhjeve. Nëse mashtrimet zbulojnë, duhet të gjesh fakte. has been cheating in every single presidential election. Ka pasur vjedhje në çdo zgjedhje presidenciale, qysh prej Adams dhe Jefferson. Në Washingtonin jo, sepse ai nuk pati zgjedhje, u emërua. Problemi është se sa e madhe është vjedhja, mashtrimi. Adams, Jefferson, till now, every election it was cheating. It's just a matter of how big it is. And Europe Europa is është already shumica e madhe, progressive. progresive. Jap një segment nga intervista që pata tek lajmet e MCN-s dhe në Facebook ka pasur mbi 310.000 shikime, komenti për vizitën e turpshme Trump's, fushatën elektorale në një sallë dasmash, mostënia nga ana e tij se kush ka paguar dhe sa ka qenë çmimi. Ne kemi telefonuar atje dhe ka qenë pranotimi për 700 vet, ndërkohë që
Irma Libohova do të ketë një koncert në të gjithë në sallë dasmash dhe për 300 vet janë kërkuar $150,000, pa diskutim që pagesa e Ramës është në shifrat $95,000 deri në $120,000. Të tregoj kush pagoi për këtë fushat elektorale në Manhattan. Ai nuk ka paguar. Ndërkohë, skandaloze përgjigjja e tij për fotografinë e publikuar ku ai ndodhet në court tickets në NBA. Duhet të sqaroj kë kanë krah dhe kush janë pas. Janë 6 vet, një bilet ka qenë $8,500, kemi pyetur zyrën e Knicksave, pra i bie $51,000 të paguara. Pagatori nuk ka qenë as indian as kinez, ai duhet përgjigjet. Plus posteri i madh në Times Square. Dhe ai thotë që është dhuratë, që quhet quid pro quo. Majori i New Yorkut, vetëm sepse Turkish Airlines nga karike economy e kaloi dhe update i falas në business class, u arrestua dhe vazhdon të gjykohet në gjendje të lirë. Spak duhet të hetoj shpenzimet maramendëse të Ramës, i cili ka pasur një tabor thuajse me 30 vet, marrin fëmijët e gruas, shoqjet e tyre, dhe ka gjasa që përsëri ka qenë për vizitë në një klinik mjekësore. Duhet të sqaroj kush paguan faturat e tij. Ishte përpara një muaji në New York, dështoi, erdhi përsëri sepse në 28 tetor ishte ditëlindja e djalëvajzës Soros, Alex Soros. Aty nuk kemi fotografi. Do t'ja përgjigje. Asnjë kryeministër nuk pranon të marrë dhurata bileta të shtrenjta, se me këtë logjik atë mund ta ftojnë në një jat në Monte Carlo, që dhe mund të ketë ndodhur dikur me firmat ndërtuese, është person i zhytur në korrupsion. Natyrisht mund të ketë bërë deal marrëveshje me amerikanët për të lejuar reformën e drejtësisë dhe ai të mos ndëshkohet si të tjerët, por ashtu siç është opozita e përçarë jo e bashkuar dhe protesta ishin grupe që mund të jenë 200 deri në 300 vet. Personalisht, unë nuk do të kisha dëshirë të protestoja kundër kryeministrit të vendit tim, qoftë ky edhe Adil Çarçani. Por situata në Shqipëri është e tillë, propaganda është e turpshme, që të vish në New York, të bësh fushat elektorale, të kërkosh votat e diasporës, njerëzit e cilët ti ke detyruar të ikin, është jo vetëm e turpshme, po dhe në kundërshtim me ligjin federal që nuk mund të bësh fushat elektorale, edhe pse ishte një sallë dasmash, e cila kapacitetin e ka 600 veta kur është me tavolinë dhe 750. Janë të treguar të zgjuar disa nga drejtuesit e protestës duke telefonuar Department of Fire, sepse ka rregulla në Amerikë, nuk mund të lejosh të ulen më shumë në një sallë se sa është kapaciteti. Kjo e gjitha nga pandemat e krijuar nga Taulan Balla, i cili në median shqiptare kishte thënë do të ishin 2000 vet. Inspektori i qytetit New Yorkut ka parë se kanë qenë më pak se ajo që lejohet 750, pra që të bësh thirrje dhe të vinë njerëz nga Detroit, nga Philadelphia, Connecticut dhe nga Bostoni, si dhe nga rrethinat e New Yorkut, dhe nuk mund të kesh më shumë se 650 vet, tregon që për mendimin tim është ndështim. Jo rastësisht Rama është këtu se ishte përpara një muaji. Pse duhet vinte mbas një muaji? Dje, sipas Facebookut kam parë disa fotografi në një ndeshje basketbolli ku në ato vende që është ulur aty Rama, një bilet kushton të paktën $10,000. Dhe un kam drejt të them që për tu ndalur. Jo, të kandidat nga diaspora. Po. Vizita ka lidhje me Alex Soros, djalëvajzën e Sorosit, i cili dje nesër ka ditëlindjen. Ndaj ai ka qenë familjarisht në ndeshjen e basketbollit, e turpshme për mua që një kryeminist i vendit tim të visi vizitë turistike dhe spak duhet të hetoj shpenzimet maramendëse, sepse një sallë dasmash luksoze në Manhattan, minimumi është $60,000, maksimumi $150,000, të vësh një poster tek Times Square pa frikë $50,000, spak duhet të hetoj kush paguan për kryeministrin shqiptar. Sepse ai mund të thotë është një favor kjo bilet, $10,000, po ju them zonja që majori, kryetari i Bashkisë New Yorkut, u arrestua vetëm se Turkish Airlines i kishte bërë një update falas nga
karrike të thjesht në karrike biznesi. Rama tregon panik. Pse i duhen votat e diasporës? Ai thotë që unë jam i sigurt që fitoj në Shqipëri. Pra, edhe ajo tjetra që them, pse i duhen sipas jush, sepse tha do të kemi një deputet nga diaspora dhe e dyta, tha se do të kemi një akademi të MBA-t në Durrës. Këto mund ndodhin gjitha, nuk është ndonjë problem se nuk është se po e bën Rama, mund t'i bëjë një privat. Ai ka hedhur shashka me deputet dhe ka këtu plot socialist dhe enverist që mund t'i afrojë dikujt. Ka dhe njerëz që mund të jenë arkitekt, mund të jenë inxhinier, që janë nga e majta, s'ka asgjë të keqe. Këtë gjë duhet ta bënte PD-ja, PD-ja ka nevojë të thrasë nga diaspora për të marrë pushtetin. Rama, them, është i friksuar nga arrestimi i Metës, e di që dosja e tij është masive, por jep sinjale që do të tërhiqet në paqe për të lënë dikë tjetër, mbas edhe nga diaspora. E them dhe një herë që nuk është i pari figurë e madhe Partisë Punës që vjen. Ka ardhur Ysni Kapo, ka ardhur Mehmet Shehu dhe kanë bërë fushata me mbështetësit e tyre. Thoni i Partisë Punës sepse Rama tha janë demokratët ato që janë komunistë. Rama mund të thotë që është dhe kinez, po fakti është që Partia Socialiste po të marri vitin e antarësisht Gramozruçit, e shikon mirë, ose të tjerë më parë, është vazhduese e Partisë Punës. Nuk mund të them se ky është marksist si ata, po është vazhdues i Dajos Kolekës dhe pikërisht nuk që rasti që ai grupim përzgjodhi atë. Shumë mirë mund të kishte qenë nga grupimi tjetër, por e ndjeu shpirtërisht pikërisht me këtë sekt keq. Dhe prapë më vjen keq që në atë sallë dasmash, ku ishin hequr tavolinë dhe kishte karrike si në funeral, pash vetëm 3 flamuj kombëtar, pash disa plisa të bardhë, që në përgjithësi i mbajnë shqiptarët e Kosovës dhe të Malit Zi, dhe ata mund të kenë qenë aty, s'ka asgjë të keqe, po s'kan të drejtë votojnë, kurse jashtë, ndër protestuesit, pash një flamur të PD-s. Pra e kthyen në përplasje politike në Manhattan. Dikur Ysni Kapo kur vinte këtu, i thoshte familjeve nacionaliste, mos martoni vajzat tuaj me ballistët dhe me nacionalistët, më mirë me Afrikan-Amerikan. Nuk ka ndryshuar propaganda kësaj partie. Biden po fundose me shpejtësi dhe numrat po shkonin të poshtë. Trump duke i pandalshëm. Kur u tërhoq Biden, pyetja ishte çfarë do të bënin demokratët. A do të kishin një konvent të hapur apo thjesht do të zgjidhin Kamala Harris? Zgjodhen Harris. Nuk mendoj se është nominimi i tyre më i mirë. Dinamika e zgjedhjeve nuk ka ndryshuar shumë, por Kamala Harris ka një shans të fitojë. Nëse zgjedhjet do të mbaheshin sot, do të parashikoja që fiton Trump. Por është një lojë shumë e vështirë. E para janë rrethanat që dalën jashtë kontrollit tyre. Ata janë njerëz të thjeshtë. Mënyra se si reagojnë përcakton se kush janë ata. Ja kush janë 5 presidentët më të këqij sipas Bill O'Reilly. I 14-ti, Franklin Pierce. Ai ishte pro-sklavërisë, edhe pse vinte nga New Hampshire. Ai firmosi aktin Kansas-Nebraska, duke filluar një luftë guerrille në Kansas. Franklin Pierce was a drunk, number one. Në mes të fraksioneve pro dhe kundër sklavërisë. Franklin Pierce ishte një pianec, thot Bill O'Reilly. Kjo ndikoi shumë në mënyrën se si të funksiononte dhe të merrte vendime në shtëpinë e bardhë. Nuk mundesh të gjendesh shumë gjëra rreth tij, do të shikosh shumë fotografi për të kuptuar se çfarë realisht ishte ai. I vdiq një fëmijë dhe ai nuk e kaloi dot këtë dhimbje të madhe, asnjëherë. Pati një krizë të madhe mendore dhe askush nuk e dinte që ai ishte në krizë mendore. Pastaj gjithkund doli problemi i sklavërisë. Ai u mundua që ta hiqte këtë problem për të bërë me pazare të ndryshme, por nuk mundi dot. Ai nuk bëri asgjë. Pa absolutisht asgjë. Është presidenti i pestë me i keq. A i çdo natë pinte me parat e taksapaguesve amerikanë. Janë 3 presidentë modern që nuk kanë pirë në shtëpinë e bardhë. Bush, Obama dhe Trump. Unë kam qenë shpesh me Trump. Kakao vanila më e madhe,
pinë të kur alkohol. Tastes a lot of Diet Coke. Pinë shumë That's why it's Diet the way Coke it dhe is, by the way. për këtë Can't drink mënyrë that stuff. flokët e tij janë ashtu siç janë. Franklin Pierce ishte një pianec. Ti nuk mund ta bësh atë punë nëse je pianec. Pikë. Ai dështoi jo thjesht se ishte pro sklavëri, sepse kishte njerëz. Jefferson, Washington, në atë kohë kishin sklavër. Por ata bën të tjera gjëra të mira që e mbikaluan këtë problemin e sklavërisë. John Tyler është presidenti 4 më i keq sipas Bill O'Reilly. Pronari i plantacioneve të Virginias u bë president kur presidenti Harrison vdiq. Ai mori postin e tij. Ai ishte kampion i të drejtave për shtetet, jo për qeverinë federale. Tyler është zëvendës presidenti i parë që merr postin e presidentit sepse ai vdes. Në librin e O'Reilly del se pseudonimi i tij ishte Aksidentali. Tyler ishte mediokër, me përjashtim të diçkaje. Ai kishte 16 fëmijë. Nuk qeverisi mirë, është nga presidentët më të këqij dhe gjithmonë duke i lodhur. Dhe natyrisht ju do të jeni i lodhur nëse keni 16 fëmijë, apo jo? Ai merr detyrën në 1841. Dhe çfarë bën? Asgjë. Sepse të gjithë e urrenin. Partia ti e vetë e urrente atë. Ai nuk mund të bënte asgjë. E vetmja mënyrë që ai ishte në ticket me Harrison, sepse ai ishte pro sklavërisë, asgjë tjetër. Harrison donte dikë nga shtetet e jugut pro sklavërisë. Kaq. Askush nuk mendonte se ky kloun do të bëhej një ditë president, por ja që ndodhi. Ai bëhet president, partia e tij e urren. Ai kërkon të bëjë diçka, kongresi jo, ne urrejmë ty. S'ka lënë asgjë. Ai nuk mund të bënte dot asgjë, sepse askush as nuk fliste me të. Fare. Dhe gjëja e tij më e keqe që unë fush të këtë listë është se ai e pëlqente sklavërinë. Nuk mund ta bësh këtë. Të pëlqesh sklavërinë. Kishte të tjerë që e pëlqenin sklavërinë, si Washington dhe Jefferson, por jo në këtë mas. So that wasn't a tough call at all for me to put him on the worst list. He was a cheerleader for slavery. There's nothing else that he did because he served such a short time. He got nothing done at all. Nothing. Lyndon Johnson takes bronze as Bill O'Reilly's third worst president. I urge every American to join in this effort. Presidenti i tretë më i keq sipas Bill O'Reilly është Lyndon Johnson, i cili edhe pse arriti disa u betuar në avionin presidencial dhe u mundua të bëjë disa gjëra të mira për popullin amerikan, disa akte, por prapë mbetet një maskarasi, thot Bill O'Reilly. He championed civil rights legislation, but his massive escalation of the Vietnam War forced him to step aside in 1968. I shall not seek. Ai filloi reformat mëdha sociale, por përsërisi mbas Bill O'Reilly ai mbetet presidenti i tretë më i keq sepse u përshkallëzua lufta në Vietnam dhe ai mbante përgjegjësi. At the time took a lot of political muscle and he spent a lot of political capital to get through. Yet he is the third worst. He did good, but the bad outweighs it in a tremendous way. Kjo e detyroi që të tërhiqej nga nominimi i partisë vet, sepse dinte që nuk fitonte dot. Përse e vendos O'Reilly këtë nga tre presidentët më të këqij kur ka pasur disa akte që ka kaluar, por ai ka pas probleme se ka qenë i lidhur me Hoover të FBI dhe madje ka ngritur një lloj bordello në zyrat pranë shtëpisë së bardhë. Por nuk ishte më i keq Jimmy Carter, Hoover, përse ky vetëm lufta e Vietnamit arrin këtë, sepse si do thoshte Bill O'Reilly, të këqijat nga ai janë më shumë nga gjërat e mira që ka bërë. Bashkë me Hooverin kishin një habi, të përgjonin politikanët, që i ftonin në këto brofelet dhe ta përdonin në mënyrë të ulët në luftën kundër tyre. It was all about Vietnam. Ai vendosi mbi interesin e jetës së amerikanëve, interesat e tij personale, ndaj mbetet presidenti i tretë më i keq në historinë amerikane. A national pledge to help South Vietnam
defend its independence. And I intend to keep that promise. It was bull. The United States wanted to go in and kick some Hanoi butt. How ridiculous is that? How crazy is that? O'Reilly says the Vietnam War catastrophe might never have happened if JFK hadn't picked Johnson as his running mate in 1960. August 17th,